Policia e Vlorës ka konstatuar një ambient që shërbente për kultivimin e bimve narkotike në përmjet lampave elektrike. Në këtë kuadër, gjatë një operacioni të kësaj policie, është sekuestruar baza materiale e gjetur në këtë ambient. Në bazë të një pune hetimore disa ditore, nisur nga informacionet të marra në rrugë operative, policia e Vlorës pas kontrollit të ushtruar në garazhin e një pallati 5 katësh të pabanuar, në lagjen 1 maj pranë zonës së quajtur plazhi i vjetër, ka rezultuar se brenda këtij garazhi është konstatuar një pjesë e ambientit i cili ishte i pajisur me llampa dhe sistem elektrik të posaçëm, e të përshtatur me kushte bazë për kultivimin e bimve narkotike. Shërbimet kanë gjetur kova të mbushura me plesi dhe sasi të vogla mbetjesh me lëndë narkotike, të dyshuar si cannabis sativa. Gjithashtu po në këta ambient është gjetur dhe sekuestruar një mjet lundrues gomone me gjatësi 8.2 metër, me dy motora të markës Mercury me fuqi 250 kuaj fuqi, se cili dhe një mjet tip foristrat i gjetur i lidhur në gomonen. Në afërsi të mjeteve janë gjetur dhe sekuestruar 30 bidona plastik të mbushur me karburant benzin, që në total shkonin në rreth 800 litra. Për këtë ngjarje, policia ka shoqëruar 5 persona me të cilët po punon për zbardhjen e ngjarjes. Ndërkohë vijojnë hetimet në bashkëpunim me prokurorin për kapjen dhe arrestimin e autorëve, si dhe të personave të tjerë të implikuar në këtë aktivitet kriminal, duke përfshirë firmën ndërtuese apo punonjës të OSHE-s për gjegjes për furnizimin e këtij objekti me energji elektrike.